Në një shtet ideal, në atë shtetin për cilin angazhohet për çdo ditë Albulena Haxhiu dhe Nana Parti, për mes reformave në drejtësi, që tu pas ka pakrim, sot ndoshta do të ishin taku prokurorët me Dejuna Mihajlin, për në kushte dhe rrethona ke tjera. E para, takimi kishë ndodhë dikun në podrumet e selis Livizës vetëvendosje edhe ato me ftesë Dejunës. Në momentin që kishë fillu intervistimi, i prokurorëve, dosjen e kish hap Dejona e jo prokurorët. Blerim, e ka fjallin për Blerim Jusufajn, ti e punësu në prokurori me datën 23 shtator të vitit 2005, a je takuat pas ditën kafeterin Amaronën, Sheshin, Nana Terez, Menekibe Kelmendin dhe për çfarë keni biseduar konkretisht. Pak a shumë që shtu kish mujt me fillu biseda, e manej hajt kujtou ti qka ke full para 19 vjetëve mas dite. Pra, që kjo është arsyja pse kloni zdravë i jeb zërë, që thëjke aliloj që jeb vurmak, që me ligjin e ty në të prokuris, prokurort me i caktu vet e shefe e ty në më konë Dejuna. Sigurisht që partis non nuk i pëlqen as klima juridike, as konfiguracioni raporteve drejtësi qeveri, ani pse shtetin pej vitit 2019 e ka nën kontrol. Kur po tham shtetin, po mënoj financat, po mënoj tenderat. Mbi 80% tenderave jepen në njërë një burimore, kurse në majët kësoj piramide është subjekti që sot kënë prokurëri, Dejuna Mihajlë. Nuk bëj pjesë për aty në njerëzve që e shohin Dejunën si njerit fuqishëm. Dejuna ka fuqi qatë sa jep Albini. Kjo s'ka fuqi organike, kjo ka fuqi delegume. Mirë po, është në majët piramides tenderave të punësimeve dhe të linqimeve. Albini i besën Dejunës për një arsye. Nuk po tham me të keqe këto, veç po tham realitetin. I besën Dejunës sepse Dejuna nuk ka familje këto, nuk ka as ambicje personale. Është fikall vetë në Kosovë tash e 20 vjet. Sikur qysh është Albini, nuk ka as bab, as non, as prindni, as prindy, as grua, as burr, as fmi. Pra nuk është e lidhën emocionalisht për venin, është e lidhën emocionalisht për pushtetin. Ani pse kur në vota s'ka dalë, kur nuk është emëruar në institucionet qeveritare, ajo sot është pyet nga prokuroria për rolin që e ka pas në dallaverët e Kekut, në komunikimet që i ka pas me Nagipin Krasniqin. Kur ja kanë marrë telefonin e Nagipit, në WhatsAppin e tij u nxjet mesazhet e Dejunës. Ku ajo thuhet që ja ka tërhesh vërejtje Nagipit për tenderat. Pra as nuk është kon ministre, as kryeministre, as shefër prokurorimit, as sen miket tok, po me gjitha to, aja i shkru nga gipit me plët autoritet, lidhur me tenderat e Kekut. Nëse që kjo nuk është krim, e nuk është qasje mafioze, qka është? Me qëfar pushteti është kone veshën kjo që me i thonë drejtorit Kekut kujdes për që tendera, për që tender? Me qëfar pushteti është e veshën kjo që me cakturi lindin rëtë kë? Me qëfar pushteti është e veshën kjo që me jaqu fjalimit deputetve. Pra që kjo është shteti i të drejtës, i reformave të Albulenës. Si pas që ti shteti, Dejuna nuk i shkon veç në majet piramides se tenderave dhe të punësimeve, por i shkon në majet piramides edhe të organeve drejtsis. Në qëtë shtet, tavolina i shkon pak më ndryshe. Nuk i shku Muhameti të Kodra, ke shku Kodra të Muhameti. Nuk i shku Dejuna të prokuroria, kishin orë prokuror të Dejuna. Kujdes, më nënë shkurt që kjo skenar mundet mu bo realitet. Mledh një met ju që keni halo një tru, integritet, personal. Shtetin e run, balanci dhe kontroli. Shteti nuk është shtet, kur kontrolohet pe strukturave parapolitike që nuk janë as të zgjedhuna, as të votume, po që veprojnë hije me një fuqi enigmatike qëfare e ka Dejuna. Si do qoftë, së dhe gjumo, lejoni mi falenderu sponsor të emisionit, të ditarit, të këtune që po këqyrë në TikTok dhe në Facebook, është Kudo e Simit, që është platform e simit elektronik. Pra nëse shkoni jashtë, ose vini mrena, kulltoni në vend roamingut e përdorni mundi me marrë aplikacionin e Kudo e Simit ose në webin e tyne edhe kam i kushtu ma lirë, cilësia shumë ma mirë. Pastaj është
espresso pa vin, i kum pi një dysët, me shpres edhe një dy tjera, është pija natural, prodhim vendor, është uj radenska me tri zemra. Shimi nesër.